Stevo Pendarovski nuk ka zbuluar qëndrimin e tij personal për emrin, por vetëm përsëritja që populli më e di se po përpiqet për konsensus shtetëror dhe qëndrim shtetëror. Në pyetjen e gazetares nga 24 Vesti, sa e nuk e ka të qartë se si Pendarovski do të veprojë në mbledhjen kur do të bëhet strategjia shtetërore dhe cili është qëndrimi i tij rreth emrit, Pendarovski me pohim se nuk mund të tregon për këtë. Unë dua të marr legitimitetin e qytetarëve Maqedonas, unë në këtë moment jam vetëm kandidat, unë nuk mundem t'u tregoj, deklaroi Pendarovski. Mirpo Pendarovski përsëri ka ikur si duket nga përgjigja direkte dhe tha se qytetarët Maqedonisë din mjaft sa në këtë moment po angazhohet për konsensus shtetëror dhe qëndrim shtetëror.